Verës syza e dimit kapuça, shalla, dorza edhe çka patjetër. Është Ardiani në shesh të Prishtinës. Ardiani është figurë e njohur për gjithë ne, kështu që e përshëndesim Ardianin. Selam aleikum, mirë se keni ardhur. Unë jam Ardiani, punoj këtë punë që 25 vite sheshin e Prishtinës, jam i kënaqur se Allahu xheleshanuhu ma ka jap shëndetin, ma ka jap trunin që më punu halal. Vetëm verës jam, as koha ma nxehtë, as të vjen diaspora, ka diaspora ma shumë, dimit vallai ka ftoftë, a shumë vështirë m'ja dal. Po, a puna që ata dimit janë vetëm 2 javë ditë, e verës janë pej qershore deri në gusht janë kësaj dhe. Këto kushtojnë 2 euro, po më të lirë. Ka dorza, kjo janë 5 euro. Këtë kapuqat janë 5 euro. Dorza për meshkuj dhe për Po, femra? Po, për femra, po. Këtë ka 5 euro janë. Ja vlen. Mishëri të rregullt? Po, mashallah ka mishëri të rregullt. Zoti shpërbleft ata që blejnë, ata që nuk blejnë. Ata që nuk kanë, janë mirë se ardhën, e më bile mos ngushtohen. E kanë atë, po, vallai, e kanë derën çel 24 orë. Se unë pasunin nuk e marr me veti. Këtë pasuni kam e lanë. Zakonisht prej orës 10 deri kanë ora 7 më rami. Pa të keq, po, me veç me prej qësaj në mbijetoj. Po, a shumë interesant me komunën tonë. Shumë herë kum trokit në dyrë tyne, po aspektin pozitiv kum kursit, po për fat keq, unë as nuk kum lyp punë, as nuk kum lyp social, inshallah kur s'bona për social, po aspektin pozitiv ju kum thonë, cakta ma një vend, edhe cakta ma një adresë ku me shqit, se inspektorati nuk ka faj, se ata e lypin lejet punës. Për fat keq unë gjithë jam kundër tyne që punoj. Po, nëse do Zoti, nëse s'mujn, bile inshallah, nëse ka nevojë në njëri që punon në diasporë, në Zvicër, në Austri ose në Gjermani, që ka nevojë për punëtor, unë jam i gatshëm për marrë për më punu, inshallah. Me qef nuk isha kisha lënë vendin tem, po as probleme që kanë herë financat nuk mund shmja dalë. Se kanë herë, dëgjoj, të gjithë jena barabar, po shqiptar nuk mund me dallu të Kosovës Shqipërisë. As më lezi. Këtë jena barabar, shqiptar jena. Po blen. Ka për tyre që blen. E ata që s'blen, qyre, tregu është i hapun. Vallai që të rrit, të ditën. Ja, për përgjithësi që pjesë të jam, që to. Hale jo, vallai unë jam kërkim, po për fat keq që jena të jetu një kohë që kua është e njëjtë, po njerëz po ndryshojnë. Vallai për fat keq që tash gjënia femërore po këshyrin shumë senet ekonomike, po këshyrin për fat keq shumë. Po nuk e di për ato se për fat keq ka njerëz edhe lëshojnë da fjalë jo të mira, e din apo do të çfarë kur del në treg, kur del në shesh, do të më pshil një vesh në sy, që mos më nish shumë. Po falënderimit ta kanë Zotit 5 kohë. Alhamdulillah për Allahut.